por e para vote se çu shpeshet kjo loja, veshim to e po në fytyrë çati. Shit, ku ka kse loj shumë e keqë. Njerëz, më se peshin edhe vet pse e konvuçet çeto çeto. Unë shipë për shkak se ato ndo që se të tjerë nuk përdoj se mi ka morë djali vlaut, kështu që përdoj qëto që i kam edhe për meni ma mirë pjofër. Oke, okay, shkojnë e shipe. Që shpeshin e shipe këto është exit, që i bjerë exit i bjerë me dol jashtë, ato në exit, dolje, mirë po. Këtu përshkryu një, you first need to find, duhet mi gjithë këtë librat për me dolë për këtu. Dhe me thonë në i kam nalt, që shpeshin e 8 libra, duhet 8 libra mi gjithë. Po ide nuk e kam, ku duhet mi gjithë to libra? Ajde, 3 dyrje, 1, 2, 3, të sila me shku tash se 1, 2, 3, ajde të njëjmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, nuk kam e moj ta e mirë. Ajde, shkojna me gjet, librat. S'pët jam e shku drejta me inë qëtu në të mojt. Ajde, tim të mojt. Kodi shka qëtu, nuk e divesh, du të me gjet librat. Du të me gjet librat, pasha, pasha poshen, ali poshës, nona poshës me dy djemë të poshovicit. Shkojna me gjet librat. U bona si Bruce Lee, shipe. Tu i gjithë librat, e sujnë ARA! Ti qipë shatë! Në unë në takosha mi, thotë mi kështi? Njerë su shepo të kje dira në qmojt, nuk po duka me imë, po duka me shkojt drejt që të male. Se gjithmonë kanë thonë të moshmin, qka drejt, mos këshyrë më ropa, vesh drejt, ajt, vesh drejt, vesh drejt, vesh drejt. Ja, drejt. Dikuj po s'ka me ta nol, shajipi. Po ta po s'ka me ta zidu, shajipi zitin. ARA! Ti qipë shatë! Në unë në tako isha më i bi, më i qapëm. Njerës shumë keqe kje qika se. Oke, okay, s'pos ke sen. Njerës a besoni se adin që thejnë femnat, ato flutrat në bark jenë të mordh. Qështu edhe mu flutrat në bark jenë të mordh për s'tkeqmi. Se qysh po vjen kja far murgesh, a shka mi thonë. Hajo, pëthonëm ka për mlel për mas kuka. Shkapi qaj, shkapi qaj, shkapi qaj. Me ato shka i pika shara qaj janë dit. Din mëngjes ashtë të dhejtë, të ndita na, 150. Aj, lëpë të qiqa! Ok, s'ko ka mirë. Kusht të nda u prej me je, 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 kusht të mbushi synin, për mua ish fundi, e për ty, e për ty, ditën kur unë ise, je, je, na truk, mërgimi, me dhe splinin. E, gjeta. Aj, rëp të unëm. Rëp të qivë shumë, mësë dilë ashtu. Se keq po dali shumë. Ditën kur unë i se, je, je. Pa qift e li. Dhe jam shil kuka. O, o kam një, e kam një ndjenë se dikush o të mjek për mas. Hajt ka dole, këthaj e kryt. Lutëm mos dil. Jo. Oj, di unë e këta lojat se ku ta këthesh kryt për mas që të vjen dikushi. Di unë këta lojat. Jo, unë i kom di këta lojat se jenë të mu drith komt. Oj, op, që njerës ajni ti po që atë që po shumë dhe dishka. Far me i kopi pas ka qitë këtë bal. Po e që më të kënë ta që sunë me i kopi njerë mirë, budalica. Mbushi synin. Zoti madh, vetëm ty të kam. Nuk po di ku me shku. Po ke dyrat më shil, marrë në kokën. A ka mërë këtu në me këshyrë mopën, apo me këshyrë bilen një mopë, adin një. O, no, në qau po. Për mas e kam, për mas e kam, jo, për mas e kam. O, i kësë. Ojti, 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 ojti qik, ojti qik, që e poske qit me kopin shumë pire ke qit. Në faqet tash pare se ke qit me kopin e keqa moj, poske qit super vetëm. I poske rot 10 kila shek një ftyrës e po të shqijet si i ke rot qyreq. Ftyrës, nese. Nese, se edhe me qyreq, miro ftyrës nuk o keq. Kryesore, bardha ban, ti e kata kërcyllat e bomora që tu kanë qit në ftyrë.
Ah, be 8 libra komi gjet, be libra të 9 frashit. O 9 frash, ku i ke lënë këta 8 libra? Të lutem kallëzami se kjo femna me këtë make-upin që i ka qit 10 kg qyreç, se s'di cili moler ja ka lyf tyrën. Apo nuk e di, ja ka bon, nuk e di. Okej, okay, njerëz, e niva një zonë, njerëz u qelë një derë, u mshelë një derë, nuk e di qa u bon, kote shka për mas, të lutëm më s'dil kur qa për mas. Kur qa s'po s'ka, shkojna për pora. O, mos të që si muzika, bre. O, mos të që si muzika, bre, se që ta muzikat me violina nuk jenë të mira, bre. O, mos të që si zonë, bre. S'po s'ka sen. S'po s'ka sen. E kam prej nëj posek, adin mushtjarën e kam prej e qështu gjak. S'po s'ka sen. Oj ti qik, që e ke qit... Ando, në tako, ik se s'kam pun me ty. Pasha, ik se, nga që pëtëm. Mshile derim. Si jam unë e këtu, ku më shko me lbe buk për 8 mars. Ik se si jam unë e këtu, s'kam unë këtu. Nuk kam pun me ty, më falë që të kom thonë për ftyrën e ki ftyrën shumë të mirë, për dogur si... Më falë që të thash diçka kesh, po që kjo gjoki... Më kalzan e qa kini prej këtu mrena. O, në në të kusha! Qumërë në kom se kur gjonë s'ki. Qka drejqin keq aja që bërti ti? Shipe, qa po bojna? A, pina kësaj pungë në dej ku kemi arra ju? Bënu mërë trimër, bënu si Skënderbe ju! U, Skënderbe, s'muju në mukon si dion Skënderbe si ti ki posë, ma shumë zemër! T'luzëm ik për që aty parë, zotën ik për që aty, se s'ka më parë me dhonë, edhe se e të luj parë me dhonë, po më falu, ne jam shumë pa mirë, s'këshu amo, se më ka qëllu asë një cent, versi du s'lekt Shqipnis! Lekt Shqipnis ka ma shumë. Po ca, po sa i donë, Lali, sa lek i donë? Nese, se s'di atë, 1.000.000 lek, sa bëjnë? 5 euro, 10 euro? Okej. Okej, që ke dira në paskaj, ka, po du ka me thyrë 1.000.000 dirës. Mi e shtëra bën me nesh që dirën, kush e ka prish që do me në gjitha, po une du t'me nejtë. S'po s'ka shafa kërkun, po ku drejt që rriki e dirë? Dikun du t'me nejtë. Oj ti qik. Por është zotin me i kopin e ke qitë shumë të mirë. Vesh pak po mdo kësh e ke qitë si i ekstra ma shumë. Barë ftyra po të do këtë se me lytë fshi. Po mdo këtë on të orë dikush të këne. Jo. Oj ti qik. Në ftyrë ke qitë shumë. Nonën ta kosha. Rita o alo që aty. Po kuka. Kuko far ftyr. O, ftyrën e ki shumë të mirë. Valla, zdi une pse po të keshi. Ftyrën e ki njenë sikur. Aja femna që ka shku mullon bazenta dhe i ka arru brek nuj ka një. Po tani ka një shpëtimtari mja mora dhe ja ka vesh nuj. Tani pi që aty mbaron story. Nuk e di që kam po mu. Vesh të lutëm le ti join librat e mija. Edhe po i ki me një piktushit. Ska më qa me lypë ma shumë. Vesh në ashtaj shure edhe një shikim qaj. Edhe një gjykim qaj, do është ta me pi me ty, a komun si me qitë edhe kikiri ka pak specatushi edhe rësoj, se rësoj ti e ketë ato mushkinit një ashtë t'inzerë. Oke. Okay. Oh. Baby! Njerëz ju kisha preferu mos me lujt që t'lojan, për shkak se ku shko smuje prej zdruk thlit. Munët mi bo keq kjo se tani smunët me ni. Adin se kjo... Kelloja ishë... No, me të kusha ikë të ikë, s'kam për me ty. Fustonin e ki shumë të mirë. Fustonin Avençanica, qa ke vesh, shumë fustoni mirë, vetëm... Karakteri ytë për më shkatërën. Po këtë njës, këtu në mes jem kohën, në të mojnë të kesh, në fillim tash përshkej të djotë. Djotë është dora halale, dhe me thonë halal, musliman dorën e djatë të kanë për shumë sene, dhe me thonë dora e mirë, dora e... Me të mojnë të na e përdor të i tërkush, që shedina vesh e djotha që o njerëz, i thash me e djotha që me njerë ta qëtë një liber be o shkën një gjder në krojnë e djoth. Në krojnë e djoth gjder se krojnë djoth. Nuk kom ju qitë, nuk më në
Ja tu ishte zgat të krevin. Që shumë bëse kje këshikja që e kam këtu, Fadilën, kje këshikja që e zgat kryqë shtu. Që për bënja tje e kone kille pasur me malë. Që me ikme të. Dhe kjena me këny bashkët me i kopin, kome ta i këtë, me i kopin e kome që të silma, kome ta i këtë. As, për pëlqen silma në qikja, anë i qëj ta i tjetë, shëpa ta i tjetë rëmërin. Silma edhe... A, nu! Jo, nuk qëjtë silma, nuk qëjtë silma. Aste silma, aste rajimi, aste... Shëm se din ja i këpik tu, lutëm i këpik tu se... Nuk kome që... Në ashtë unë në veshkome shku të frizeri mu nëreq, pak mi nëreq që to zlyfe edhe pak me ik mjekren. Vetëm ty nuk qëj kërkun, se ti nashta nuk poske qef mu lyqishtu që që poske qit vet me i kopin, okej. Me i kopin i ke qit mirë, të thash edhe njerë, vetëm shumë i poske rrë që rrëshin fëtiru, në unën të. Unë e qila dirën. Oh, baby. A besoni njerës që jem të lujt, që t'loj, janë me nën një se jem të lujt une. Jem të lujt pa u tut, njerës e jem të mu drëth, kom, a në unën një të tje. Hajde lujna shkojna, hajde lujna shkojna. A takon aty së gjuki? Pullak, pullak, a bëdën pak, a bëdën me shpak. Qfar e bëdën? Bëdën së gjuk shpis? A bëdën? Esta e blitrus. Së gjuk shpis, këse janë shumë taze. Njerës që tu du të më konë një liber të fjokat se qilësi. AJO! No, dhe sa e kime mdoll në kryon? Mu ka bo si këto në Instagram që pi postojnë këta dem në përfonë që 100 mjerë ma postojnë në Tajnën. Ne se Tajnën, bën me fëpostu se Tajnën është një qikë... Më falin, që Tajnën është një qikë që është koqa talente, po pepët! Pepostojnë! Pepostojnë ato! Feron, nëse edhe Feron është i mirë. Nuk e di veç pipostojnë do video në stop, sa e ti në Instagram, video të njëjta isha, jo arta një taj të ongër liman, jo arta një taj të kësy me sheik, jo arta një taj të ongër bëston. One K is used. Ah! Një liber. Ah, në unë më dzoni që du për mas e kam dokot, për mas e kam mës të këthej kryt. Që ku koka, i kiki, jo, se vesh një bëjnë mura, se nejnë froshim, ka thonë merë dhe një bëjnë. Njerës, ky ke fundi kësaj videos, njerës, ju kisha propozu unë të avullonti si youtuber i ri, në ashtë asem youtuber i madhësh, youtuber i ri edhe kam shumë përvojnë nga këto loja që kanë me mbo pasoja, në që pikë s'ko me mujtë, në sabam i këshur që pikë, mi losënd me ujë. Ju kisha lut njerës mos me lujt që t'lojen. Që se i kima pak se 10 vjetës mund është me lujt se ju kop klaustrofobia, nizonafonafonafafobia ju kop. Njerës falemderi shumë që e këshurët këtë videon. Vesh bona e gara njerës falemderi shumë që e këshurët e njerë këtë videon. Mësarëni me bo like, komentani njerës falemderi me lujt në videon e rodhës. Edhe bën mësarëni me bo ma kryesore që është me bo subscribe njerës edhe kina mu po në videon e rodhës që vjen. Shimi, miru popshim.